Sot është njëra prej ditëve më të këqija të parlamentarizmit në Kosovë. Me insistimin e lëvizjes vetëvendosjes sot merr fund përfundimisht njëra prej shtyllave kryesore të demokracisë, që është mbikëqyrja parlamentare. Pra sot lëvizja vetëvendosje i dha fund njërës prej shtyllave kryesore të demokracisë dhe e ndërtoi precedentin afatgjat fatkeq për Kosovën. Nuk ka ndodhur asnjëherë asnjë shumicë parlamentare që të bllokoj qëllimisht të sabotoj për 6 muaj një komision hetimor parlamentar dhe në fund të pamundësoj vendimarrjen atë komision hetimor parlamentar. Ka një tendencë shumicës me bloku secilën punë që zbardh të vërtetën në këtë vend. Ka një kërkesë për rej deputetit Rashid Çalaj që të shtyhet mandati për 3 muaj i Komisionit Hetimor për Rezerva Shtetënore, është precedent tepër i rrezikshëm në demokracinë, në jetën parlamentare, që shumica me ngulfat hetimin parlamentar. Është kërkesa primare themelimi i Komisionit Hetimor Parlamentar, i cili mandatin e ka 3 deri në 6 muaj, do të 3 muaj me mundësi zgjatje deri në 6, apo është kërkesa shkuarja në zgjedhje, për shkak se për cilën do prej tyre, qoftë për shkuarje në zgjedhje, qoftë për themelimin dhe funksionimin e Komisionit Hetimor Parlamentar, cili do të qoftë, se tashmë janë bërë shumë, do duhet të kishte një konsenzus politik apo një diskutim në të cilin prezantohen objektivat dhe ekziston baza e dialogimit politik. Por këtë nuk po e zgjedhin. Po e zgjedhin do të thotë mënyrën në të cilin ose dëshirojnë të ballafaqojnë opinionin me domosdoshmërinë e mbajtjes së një seance të jashtëzakonshme, siç e bën dje, siç e bën dy javë më parë me 40 në shkrime, por pastaj për proces votimit apo për çfarë do mbarvojtje të seancës i duhen votat e opozitës. Në këtë situatë, unë mendoj që duhet të ekzistonte një sinqeritet në dialogimin politik.